Nga i mizi pushtojnë botën e muzikës, ndahet nga jeta këngëtarja legjendare. Këngëtarja dhe kantautorja e njohur britanike, Linda Lewis është ndar nga jeta në moshën 72 vjeç. Familja e saj konfirmoi vdekjen e saj të mërkurën brëma, ku motra e saj ndau lajmin në rrjetet sociale. Me pikëllimin më të madh ndajm lajmin se motra jonë e dashur bukuroshe, Linda Lewis ndroi jetë në mënyrë paqësore në shtëpinë e saj. Familja kërkon që ju të respektoni privatësinë tonë dhe të na lejoni të pikëllojmë këtë kohë zemërthyese, ka shkruar ajo. E njohur për gamën e saj vokale me 5 oktav, Lewis shijoi suksesin solo në vitin 1970 dhe një karrierë të gjatë duke ofruar vokale mbështetëse për artistë të tjerë. Lewis ndoqi shkollën e dramës dhe u angazhua në aktrim duke u shfaqur si një fanse uluritse në filmin e parë të Beatlesave, në vitin 1964, kur nënshkroi me Polydor, ajo adoptoi Lewis si mbiemrin e saj në nderim të këngëtares Barbara Lewis, motra e saj, gjithashtu këngëtare dhe nëna e tyre më vonë do të përdornin edhe ato këtë mbiemër.